Sot do të bëjmë një unboxing bashkë të rrobave që kam zgjedhur për Lunushin tek Zabo, Zabo Kids. Mua më pëlqen shumë firma Mona Lisa dhe kam marrë këtë fustani këtu. Është një fustan tjetër për Lunushin të Mona Lisës. Një këtu që e dashuroj me pantallona të shkurtra. Dhe pantallonat, një fustan tjetër, lino. Kemi këtë setin tjetër me pantallona të shkurtra, që i shkojnë shumë Lunushit në fakt këto setet, më shumë se sa i shkojnë fustanet, i markës, Kondati. Super cute. Kemi edhe këtë setin tjetër të gufës me pantallona të shkurtra. Edhe ky seti tjetër me kanatiere dhe pantallona.